Përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme dhe Siguri, Kaja Kallas, ka thënë se Serbia duhet ta dëshmojë me vepra dhe reformat se synon vërtet të anëtarësohet në Bashkimin Evropian. Kallas nënvizoi se lidhjet e Serbisë me fqinjin e saj Kosovën nuk kanë të bëjnë vetëm me përmirësimin e marrëdhënieve, por janë vendimtare për të ardhmen e Serbisë në BE. E në lidhje me këtë temë, ka folur eksperti austriak Gunther Fehlinger. Ai thotë që Serbia duhet ta njohë Kosovën dhe këtë gjë duhet BE-ja që t'ia bëjë të qartë asaj. Gjithashtu ai thekson se Serbia duhet të shkëputet nga Rusia ose t'i bashkangjitet regjimit të sanksioneve të BE-së. Është koha për qartësi nga BE-ja për Serbinë. Serbia duhet ta njohë Kosovën tani. Serbia duhet të ndalojë promovimin e të ashtuquajturës Republika Srpska ndaj Serbisë. Serbia duhet të shkëputet nga Rusia, duke i dhënë fund marrëveshjes së tregtisë së lirë, duke mbyllur hapësirën ajrore dhe duke dëbuar misionin ushtarak rus dhe duke mbyllur bazën ushtarake ruse në Nish. Serbia duhet t'i bashkohet regjimit të sanksioneve të BE-së dhe të bashkohet plotësisht me politikën e jashtme të BE-së. Serbia duhet të jetë plotësisht evropiane, në frymë dhe jo vetëm në letër, është shprehur ai. Tutje ai thotë se pavarësisht vërejtjeve të shumta që i janë bërë, vizita e Vuçiç në Moskë i ka dhënë fund çdo vullneti të mirë që Vuçiç kishte lënë në BE dhe në SHBA. Por Serbia nën Vuçiç nuk do të bëjë asgjë nga këto. Dhe koha për qetësimin e Vuçiçit ka mbaruar në Bruksel dhe në Washington. Vizita provokuese në Moskë i ka dhënë fund çdo vullneti të mirë që Vuçiç kishte lënë në BE dhe në SHBA. Kjo ishte shumë e thjeshtë. Tani është dita e pagës për Vuçiçin, ka shpjeguar eksperti. Në fund ai nënvizoi bisedën duke paralajmëruar që Vuçiç dhe Vulin do të vendosen së shpejti në listën e zezë të BE-së. Gjithashtu shton se BE-ja duhet të punojë fort që të sjellë rënien e Vuçiçit. Përgjigja për BE-n dhe SHBA-n është shumë e thjeshtë dhe e qartë. Kosova dhe Bosnja do t'i bashkohen NATO-s dhe BE-s deri në vitin 2029, së bashku me aleatën tanë, Shqipëri, Maqedoninë e Veriut dhe Malin e Zi, ndërsa Serbia do të mbetet e izoluar si përfaqësuese e Rusisë. Dhe Vuçiçi dhe Vulini do të vendosen së shpejti në listën e zezë të BE-s për vendet e papranueshme të hyrjes dhe Serbia duhet të shfinancohet nga BE-ja, ka thënë ndër të tjerash eksperti austriak Gunther Fehlinger.